ZRS, ku e kërkojnë anulimin e vendimit për shtrejtim të rrymës prej 16.1%. Pastaj kjo nxiti një farë debati në platformën Facebook edhe reagoi Ministrja e Ekonomisë, Artane Rizvanolli, që tha që vendime për dhënje të veç 50 milion eurove të taksapaguesve për ta subvencionuar konsumin e energjisë elektrike të 1% të korporatave më të fuqishme që operojnë në Kosovë nuk do të ketë në qeverinë Kurti as 2, as 3 dhe po ashtu qeveria si gjithmonë do të qëndrojë pranë prodhuesve vendor që preken prej liberalizimit, duke u siguruar pastaj minimizim të ndikimit konkurrueshmërisë së tyre në çmimet për qytetarët dhe çështjet e tjera, po ishte ky edhe ndoshta tension politik, përplasje politike mes partive sa i përket kësaj çështje që është kryekput e një institucionit pavarur nga qeveria. Në rreth parë duhet kuptohet e vërteta që në Kosovë është vështirë të flitet për procese ekonomike pa ngjyrë dhe konotacion politik, sepse çdo gjë është politizuar. Në rreth të dytë e vërteta është që Kosova ka humbë betejën me energji elektrike në 25 vitet e fundit, kur nuk kemi pas guxim institucional për të investuar në zgjerim apo në rritje të kapaciteteve prodhuese. Dhe e dyta, në vitin 2025 ne edhe më tutje jemi në mshirën e kapaciteteve prodhuese të ndërtuara në vitet e 60-ta dhe të 70-ta dhe ky vërtet nuk do të na falet. Çdo problem që nuk zgjidhet do të jetë shumë e vështirë për çdo problem që mungon guximi për të ballafaquar, do të jetë shumë e vështirë për të zgjidhur dhe në këtë drejtim nëse dikush ka fituar në Kosovë, ka fituar tregtarët e Ballkanit që kanë monopolin në furnizim me energji elektrike. Në rreth të dytë nuk duhet vërtet dhe nuk e besoj që kërkohet anulimi i këtij do thotë vendimi, po kërkohet një prolongim të paktën për një vit derisa të vedisohen, derisa të informohen, derisa qeveria do të jetë proaktive për të ndihmuar bizneset për të dalë në tregun e lirë nëse do të funksionojë dhe të njëjtën kohë do të ketë ndryshim të ligjeve, prandaj besoj që do të jetë pak sa pesimiste, po nëse vazhdohet në këtë drejtim, që Kosova do të jetë e varur nga importi, jo i mallrave të ndryshme, po i energjisë elektrike, nuk do të na habit fakti që ndoshta një unitarë të afërt do të ketë prapë ngritje të energjisë elektrike, sepse jemi të varur nga importi dhe do të thotë rregullat dhe çmimet nuk i dikton Kosova, po janë faktor global të cilë kanë qasje direkte, indirekte dhe perifere në monitorim të ofertës dhe kërkesës dhe kjo do të jetë vërtet sfida më e madhe. Por besoj në vend të këtij debati mes dy ministrave apo mes dy partive politike që të fajsohet pse është ngrit, ndoshta është koha kur duhet të ngritet për shtot presioni që vërtet të ketë kurajo politik që Kosova të shfrytëzojë resurset natyrore dhe të paktën të mbush nevojat e veta në rrethana më të mira edhe për të eksportuar, por nëse do të jemi në tutje në fatin e tregtarëve të energjisë elektrike, nuk duhet të jemi të